Përshëndetje Ramadan Alita, mirë se erdhën në Samoni Kafe me Labin për promovimin e projektet më të fundit. Përshëndetje Vesar, shumë faleminderit për mikpikjen. Ke pasur edhe projekte tjera të shumta, po këtë radhë po flasim për një projekt këtë ndryshe, pak më ritmike edhe pak më verore. A mund të na thuash pak më shumë për këngën, tekstin, orkestrimin edhe gjithçka që është bu rreth këtij projekte? Këngën cila e kem realizuar në fund ka qenë fenomenale, me titullin fenomenale, është punuar nga Erken Cyka dhe Pedro Hoxhi në Tiranë. Gjithashtu edhe gjërimet e videoklipit i kem bërë atje nga Endi Hoxha. Gjithë gjërimet kanë qenë në Durrës, një pjesë e madhe. Gjithashtu që shtash edhe më parë, tekstin e ka bërë Pedro Gjori. Janë shumë gjëmë të mërkullueshëm me një punë shumë të veçantë. Projektet e kaluara kanë qenë diçka më ndryshe se ky projekt që është momentalisht, sepse është këngë fenomenale, është një këngë, një hit veror, ndoshta është për këtë kohë, besoj që pëlqen të rive dhe të gjithë atyre që të janë në pushime momentalisht. Luaj ti kalle kalle, si sin ti hajde hajde, femër fenomenale ti. Shfarë fletë kënga o kështu të pak më saksisht, fenomenale, fletë për një femër apo? Fletë për një femër, unë i këndoj një femër e cila është me një venë, që është përsoj që të mi falë në gjenjët dhe të jamaj që të ndi vetën më mirë me ta. Fjale për shkryu një femër fenomenale, ndoshtë është një fjale cila jetë për gjithë mojnë dhe për shkryu në femër shumë bukur. Zagonisht i këndëm femërave në për këngë tua, projekte tua? Më shumë i këndëm femërave, se aty ndokët është edhe burimi i shumë këngëve tjera, sepse i këndoj më shumë për dashuri, i këndoj për femëna, për bukurin e tyre. Po ndoshta edhe në pallate tjera ku nuk është jo as situata mirë me femra, po në kohën e mbrëmt më shumë kënaqësi ju këndoj femra. Zemrën më fale fale, si sin ti hajde hajde, femër fenomenale ti. Gjërimet të jenë bërë në Shqipëri, janë përkujdesë gjithë produksioni për gjërimet, se ku të të bëhen për idena, po edhe ti paka shumë ke jap idenë të onë dhe se që shumë bërë? Ka qenë një bashkëpunim me produksionin, sepse gjithmonë nuk janë ideja të mija, ndoshta edhe të mija, por asë produksioni, kështu që i mundu të kryojmë diçka prej dyja anave, si prej anësime dhe prej anës produksionit, dhe i mundu që të jenë të gjithë të knaqë. Je ndoj knaqën të pi projektit në finalizim? Shumë i knaqën, si të mos ka videoklipi, nuk kam pësuar që del aqë bukur, sepse ndoshta kanë qenë edhe kapaciteti ka qenë jo aqë që lartë, por kemi nxjerrë maksimumin për ati projekti që kemi pas mundësi. Në të regët tash të paka shumë për rrjedhën e muzikës edhe muzikën vendore në Kosovë, sa e për cilë muzikën e përgjithësi këto të këne? Mësaj që ajë që është në muzikë, që është këngëtar, që është muzikanta, që ka interes për muzikë, ajë duhet të njekë dhe muzikën, që do mos në Kosovë, për ne është vendi ynë, është Kosovë, aty që do të krejmë gjithmonë dhe do t'i bëjmë këngët dhe e njekim gjithmonë ku është inspirimi, ku është ka bërë, qka ka bërë, a mund të shka ndoshta me bërë në atë në njësit e tjerë, kështu që është për mu, si mendimi, shumë me veçantë dhe shumë është që t'i njekim të gjithë kolege dhe të qofin qka përë. Ti e tënë edhe në Zvicër, për ndryshe në Cure, a është e vështirë me përcjellë këtë muzikën dhe të përqëndrosh muzikën në rrugën e muzikës, si do mësë në Kosovë, të koncentrosh kur jetën e një vend tjetër edhe ki edhe një punë dytë gjithashto? Jemi të jetu në kohë ku interneti dhe rjetët sociale ndonë këtë i ofrojnë të gjithë njerëzve kontakt me vendin e tyre. Kështu që nuk kemë problem të kemë kontakt si me Kosovë, apo në Shqipëri, apo në Italia, apo Zvizë, sepse jemi si me Facebook, si me Instagram, apo në rrjetet tjera sociale, edhe ndjekim të gjithë, kështu që kemi mundësi më të ishte mira që të ndjekim, edhe nësi jemi në vendet tjera të vjetuar. Sa jemi prezent në përmëramje në Kosovës e jashtë Kosovës, më shumë duket i edhe jashtë Kosovës, në për vendet si në Gjermani edhe vendet tjera? Më shumë jemi në Gjermani edhe në Zvicër, unë talisht në përmëramje.
Në kohën e mbrëmt janë shumë zumbra me sepse sipas disa projekte që kemi realizuar, ashtu vjen edhe suksesi të vinë mbrëmje, kështu që shpresojmë që të vazhdojmë në këtë rrugë. E ki edhe një punë dytë, me çka mirësh më saktësisht? Po, unë e bunën e kam në Zvicër, cila është kryesore e jetës sime, ndoshta, sepse muzika është një pasion, është qef, është ndoshta një pjesë e jetës sime. Unë kam studiu në Austri, marketing komunikacion, dhe këndë rritim vazhdojmë në Zvicër. Gjenja të falë, i të nga, to me konë njeri me falë. Okej, do të vesh me projekte tjera, me ndë një bashkëpunim, diçka? Kemi bashkëpunime, shpesoj që të realizojmë ato, jemi me disa producenta në Kosovë, të bashkëpunu disa kongë, janë në 3-4 kongë që të punohen, një bashkëpunim e cila shpesoj do të realizohet dhe do t'jetë surprise. Me siguri me ndonjë këngëtare ose këngëtare që ka fan? Me një reper, ndoshta, me një reper. Unë kisha dashur prej teje për fund të masi je këngëtar dhe këndon live, pije pak ujë, gjithësysh. Edhe me një refren të këngës tone, ose të kësaj të fundit promovimit që do të bëhet, i shkon mas mire, me përmbyllë dhe mi përshëndet krejt ata që ndjekan intervjistën bashkë me ty. Faleminderit pra shumë nga Arsafi i Nishtenishit, vazhdojmë prapë me refrenin e këngës fenomenale. Luaj ti kalle kalle, sin sin ti hajde hajde, femër fenomenale ti. Zemrën ma fale fale, sin sin ti hajde hajde, femër fenomenale ti.